Të nëruar të leshiku e dhe mirë se erdhët në 360 grad. Janë 222 familje të cilat të të mund të strehojnë në këto palate të ndërtuar nga bashkja e tiranës vite më parë. Në mbledin e parë, pas asaj të konstituimit, këshili bashkjak miratoj shpërndarje e banesave sociale me qëra në zonën e shkozës. Vendimarja e cila kaloj me debat me së këshiltarve të djath dhe kreu të bashkisë e rjomeliaj, më shumë për qështje teknike debati u shëndërua në ato politikë. Janë 222 familje të cila do të mund të strehojnë në këto palate të ndërtuara nga bashkia të Iranës para shumë viteve. Në mbledhin e parë, pas e të konstituimit këshillit bashkia këmiratoj shpërndarin e banesave sociale me qëra në zonën e shkozës. Vendimarja e cila kaloi me debate me së këshiltarve të djath dhe kreu të bashkisë se rion veliaj. Më shumë se për qështje teknike, debate u shundrua në politikë. Me votat e këshiltarve të shumicës të maj të këshillit, u miratuan edhe ndryshimet bugjetore për muajt e mbetura të këti viti si dhe rishikimi disa taksave. Krye bashkja kuveljej tha se Tirana është në situatë emergjente për pasoj të borgjeve të mbartura, por për opozitën deklaratat e krye bashkja ku të janë politike dhe të pa baza. Ndryshimet në taksa nuk kaluan pa batuta. Shka ku bë një takse pa njohur më parë për krye qytetasit, ajo për qente luksit. Gjithashtu këshiltarët kanë miratuar projekt vendimin për dhënjën e ndimës ekonomike dhe pagesës për invalidet e punës për periudën 1 dhe 31 korik 2015, nga e cila përfitojnë 4629 familje